Serbët shpërfillin thirrjet për largimin e barrikadave, ndërsa KFOR njoftoi se të martë të nis hapja e rrugëve të bllokuara në veri duke zgjatur me 24 ora fatin. Banorët e veriut u mblodhën në barrikadat e ngritura në Zupç të Zubin Potokut, ku protestuan kundër vendosjes së institucioneve të Kosovës. Kreu i komunës Lavic Aristić u bëri thirrje banorëve të mblidhen sërish mëngjesin e së martës për një protest paqësorë. Ai theksoi se nëse KFOR përpiqet të largojë barrikadat, qytetarët nuk do të largohen, por do të ulen pranë tyre në karrige, pasi ata janë duke mbrojtur vendin, shtëpitë dhe të ardhmen e fëmijëve të tyre. Turmat u shpërndan pas fjalës së kreut lokal, ndërsa një numër i vogël qëndrua në barrikada, ku bëjnë roje çdo ditë dhe natë. Komandanti KFOR-it shtyu me një ditë nisjen e karvanëve për furnizimin e ushtarëve në pikat e kalimit kufitar në veri të Kosovës, por serbët janë të palëkundur në qëndrimin e deritanishëm për të mos i zhbllokuar rrugët.